Mirë se u gjeni të gjithë dhe drejt për së drejti në ekranin e televizionit Klan. Gëzuar festën e gruas, gëzuar 8 marsin për të gjitha gratë që janë aseti më i çmuar në shoqërinë sonë, absolutisht. Në shoqëri kudo, në familje gjithandej. Meriton duar turkitje sot, gruaja shqiptare, patjetër, e cila sakrifikon, punon fort dhe mundohet që të bëjmë më të mirën për familjen e saj, edhe pse Shqipëria nuk është të krijon gjithë mundësitë dhe komoditetin e më të mirin maksimal, le të them. Me ato vështirësitë veta, gruaja shqiptare bën shumë dhe meriton sot pa diskutim mirënjohje. Jo vetëm sot, gruaja shqiptare është e fortë. Çdo ditë e më shumë, çdo ditë të vitit ajo e pasqyron këtë gjë dhe prandaj pra 8 marsi është thjesht një ditë simbolike, por që gruaja shqiptare kontribuon në çdo ditë të vitit edhe gjithnjë më tepër ne shohim performancat dhe prezantimet të saj duke na përfaqësuar të gjithave ne gjithnjë më tepër. Krenare për gruan shqiptare, flasim në mënyrë simbolike e metaforike, por ka shumë gra të zonja Shqipëria, të cilat pa diskutim kanë kontribuar dhe do të vazhdojnë ta bëjnë këtë vend më të mirë. Ne do të fillojmë sot me një histori suksesi, por përpara unë dua të dhuroj për të gjitha zonjat tona, të cilat gjithashtu e kanë festuar paraditën e sotme, me siguri një 8 mars edhe për to i rëndësishëm, por që sot ne do ta nisim nga një tulipan për secilën prej tyre. Gëzuar 8 marsin nga një lule për të gjitha zonjat tona të publikut. Gëzuar, gëzuar 8 marsin. Sot sigurisht që kemi marrë lule shumë, janë dhuruar lule shumë pa tjetër. Si një mirënjohje, një shenjë vogël mirënjohje për të gjitha gratë, urime dhe zonjave tona, faleminderit që kontribuoni dhe ju çdo ditë në suksesin e programit ton të përditshëm. Ndërkohë që zonjat tona mbarin të gjitha simbolikisht lulen e tyre të 8 marsit të këtij viti, ndërkohë që ne do të sjellim një insert interesant i cili na sjell një histori suksesi. Në fakt, ajo është një voleboliste shqiptare, e cila vërtet është e konsideruar si një talent dhe një yll në shkëlqim në këtë sport. Quhet Erblira Bici, është vetëm 22 vjeçë dhe ka arritur që të jetë suksesshme jo vetëm në vendin tonë, por edhe jashtë. Aktualisht ajo luan në Shqipëri dhe është e vlerësuar nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar si sportistja më e mirë e vitit 2017 në voleboll në Shqipëri. Ne kemi realizuar një intervistë me të, ajo jeton sigurisht aktualisht në Itali, por që nëpërmjet Skype-it jemi munduar edhe kemi arritur ta intervistojmë duke mësuar më tepër rreth historisë së saj. E ndjekim dhe kthehemi në studio. Erblira Bici trova le mani la deviazione a muro di Bernadette Decani. Ajo është një në shkëlqim për sa i përket voleybollit shqiptar, quhet Erblira Bici dhe katapultimi i saj ka qenë fenomenal. Jo rastësisht, por falë klasit e saj në parket, 22 vjeçaria ka arritur të jetë një ndër emrat më të suksesshëm të voleybollit për vajza, jo vetëm në vend, por edhe jashtë. Pas debutimit me skuadrën e qytetit të saj të lindjes, atë të Gramshit në moshën 10 vjeçare, shtatlartja Kuqeziu u transferua në kryeqytet me dy skuadrat më të mira në vend, Tirana e më pas UMB Volley. Për të bërë kapërcimin e madh në karrierë në kampionatin italian me skuadrën LPM Mondovi. Ndonse ka një sezon të ngjeshur me ndeshje, në një lidhje me Skype për programin ton, ajo na rrëfen fillimet e saj. Përshëndetje Rudina, përshëndetje të gjithëve. Faleminderit që më keni zgjedhur të jem pjesë e misionit tuaj. Për dy vitesh jam në Mondovi në Itali, në kampionatin kategorisë 2. Si sa më madhe ka qenë në mama jam ime. Ishte rastësi, nuk kishte dëshirë të nisur voleybollin në qytetin e Gramshit. Ishte vetëm ky sport për femra. Rastësisht një shoqe e zgjedhën për të shkuar atje dhe mama këtu të shkoj edhe unë. Dhe jemi në të parët në kategorinë tonë, shpesam që të bashkëdojmë kështu. Si çdo sport tjetër,
edhe si çdo punë, ka sakrifica, ka momente të bukura. Një ndër momentet që doja të spikasja është ndeshja e për Kupën e Italisë, luajtur para dy javësh. Ishte një ndër emocionet më të bukura që kam përjetuar deri tani në volejboll, përveç se kombëtares ku mjafton të dëgjosh himnin shqiptar dhe je në fush, është një tjetër emocion. Por sigurisht, ka pasur edhe momente të vështira për Erblirën, e me gjitha të, ajo nuk është dorëzuar, por ka vazhduar për para. Mendoj se kam punuar për të arritur deri këtu. Kam sakrifikuar faqe që moshatarët e mi i bënin, dhe më dhënë, ka shumë ditë vështira, normal. Bile edhe në moshën 10 vjeçare që sa po e kapur, kam menduar ta lej. Mendoja se ishte shumë e vështirë për mua pasi trajneri më linte të punoja te muri dhe thosha që unë kja dal dot. Aktualisht Erblira Bici po përjeton një nga sezonet më të mira të karrierës së saj, duke u renditur e dyta në listën e pikëshënuesve më të mira të nivelit të dytë të kampionatit italian të volejbollit për femra, që njihet si Seria A2. Ajo gjithashtu është vlerësuar me çmimin sportistja më e mirë e vitit 2017 në Shqipëri në volejboll nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar. Në fund të kësaj interviste, Erblira ka një mesazh për gjithë ato vajza që një ditë duan të jenë të suksesshme si ajo. Mjafton të punoj, edhe sigurisht që kanë për të arritur. Femra ka forcën e natyrës. Ari me vullnet dhe bindje që do arri çdo gjë arrijet. Duart Rokitje për Elvira Bici, ndërkohë që i shohim zonja tona të gjitha me tulipanat, falenderoj shumë botën e luleve për këtë lule kaq të bukur që na sjell gjithmonë në studio, edhe sot për këtë mendim kaq elegant. Për zonja tona, mirë, unë do të zhvendosem tashmë prej këtij sepse do të vazhdoj me të tjerë të ftuar në studion ton. Do të kemi sërish sot dedikuar gruas, në fakt edhe në pjesën e parë, patjetër që do të qëndrojmë në këtë temë. Në fakt ato janë të dyja dy gra shumë të suksesshme. Është të suksesshme secila në futën në fushën e tyre përkatëse. Njëra është publiciste, është e fokusuar me shkrime për çështje sociale, kurse tjetra është soprano, një soprano e njohur dhe talentuar shqiptare. Por, çfarë lidh bashk, në fakt ato sot do të vinë edhe për të folur për marrëdhënien e tyre si nën e bi. Është në një bisedë shumë të ngrohtë dhe të këndshme, ne do të prezantohemi sot me dy zonja të nderuara, ajo është Rajna Kovaçi, publiciste dhe analiste çështjeve sociale, dhe Ramona Tullumani, soprano e njohur në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, nën e bi. Presim së bashku. Mirëse erdhën. Edhe si vjet kishim një tetë marsi ndrysha. Faleminderit. E më pëlqej shumë kur dorohen në vazë sepse jetoj shumë gjatë dhe unë do e kujtoj gjithmonë me këtë lule. Gëzuar tetë marsin. Si vjet është një ndryshe, një tetë marsi ndryshe këtu me juve të gjitha. Më vjen mirë. Do ta kalojmë së bashku, do dëgjojmë gjëra të bukura nga historia juaj patjetër, por edhe të mençura. Rajna, ti ke bërë një shkrim. Ulemi dhe vazhdojmë të diskutojmë. Sepse sërish duke qëndruar tek 8 marsi, të kam lexuar diku që është shprehur në lidhje me mënyrën se si kalohet 8 marsi. Është fest apo protest? Kjo është pyetja që bëhet çdo 8 mars. Ashtu është. Ti si e koncepton dhe si e sheh? Ka shti, këtu në Shqipëri gratona secila ka një mënyrë të veçantë festuari. Në fakt, me kemi ka shumë probleme sa festimi është i fundit, por si duket gra shqiptare ka nevojë të shpërthejnë një herë në vit dhe këtë shpërthime gjejnë mes njëra tjetrës dhe kështu që unë nuk dua t'i kritikoj sot. Secila të mendoj dhe të bëj çfarë të doj, si të doj, por në fakt kjo është një ditë proteste sepse kështu ka lindur. Dhe është një dhuratë jo nga partitë politike, as nga internacionalizmi proletar, por nga OKB-ja, e cili në vitin 1977 vendosi që kjo të jetë dita e gruas, jo e nën.
nënës, dita e gruas dhe e vajzës, ku ka fituar shumë të drejta në atë kohë, të drejtën e votës për të zgjedhur, për të qenë zgjedhur, për të punuar në një farë mënyrë me burin, pavarësisht që pagesa edhe sot e kësaj dite nuk është arritur që të jetë e barabartë, për një punë të barabartë, por megjithatë janë arritur shumë gjëra, nuk mund të krahasohemi me fillimin, po kjo është një datë për këtë qëllim më shumë, sesa për të festuar kështu, për të kënduar, për të kërcyer, megjithatë, unë lejoj gra që për të protestuar, për të protestuar, duhet bërë gjatë gjithë vitit, ashtu është, jo vetëm një ditë. Në gazetat, prandaj ka rënë seriozisht. Dhe gazetat duhet shkruajnë se ne kemi kaq shumë probleme, dhunë në familje, papunësinë masive, varfërinë të skajshme, pra, duhet shkruar dhe duhet folur për ditë për gruan, jo një herë në vit. Ka ende shumë gjëra për të bërë. Prandaj unë nganjëherë mendoj që ai 8 marsi nuk është edhe i keq vetëm kur kalohet duke festuar. Ashtu, ka nevojë, ka nevojë. Sepse problemet janë aq të shumta edhe duhet të ai reflektimi nuk duhet bërë vetëm një ditë të vitit, por duhet bërë gjithmonë. Ashtu është. Mirë, unë edhe njëherë kam shumë kënaqësi që kam të dyjave në studio. Të dyja të suksesshme, secila në fushën e vet. Me siguri keni shumë gjëra për t'na thënë sepse ka një arsye pse apo jo. Nëse mamaja është e suksesshme edhe ka ditur se si të edukoj, gjithashtu edhe një vajzë që teci në të njëjtën gjurmë pavarësisht se jeni fusha të ndryshme, apo jo, Ramona ka marrë nga gjyshi, nga babai, për muzikën sërish, kështu që do ta rrofeni. Ne kemi përgatitur fillimisht një insert prezantues për dy të ftuarat tona për t'i njohur edhe më mirë, e shoj materialin dhe kthehemi në studio. Ajo është një grua e suksesshme në aspektin profesional, por edhe në aspektin personal, e cila ka rritur gjithashtu një vajzë po aq të suksesshme. Raina Kovaçi, trashëgimtarja e artistit të madh baritonit Ramiz Kovaçi, është e njohur për publikun si përkthyese dhe botuese, si dhe analiste e çështjeve sociale, ku përmes shkrimeve të saj her pas here sjell tema të ndryshme në vëmendjen sociale. Ndërsa Ramona Tullumani, e Bia, është një nga sopranot më të spikatura të teatrit kombëtar, të operës dhe baletit. Ramona ka spikatur me interpretimet e saj, duke bërë një emër i njohur jo vetëm në skenat operistike në Shqipëri, por edhe jashtë. Krahas marrëdhënies unike si nën e Bi, ato kanë një raport të ngushtë me njëra tjetrën. Duke qenë se Ramona është vajza e vetme e Rainës, gjatë viteve duket se ato e kanë ushqyer me dashuri akoma më të madhe lidhjen e tyre. E ndërsa sot, kur dhe Ramona është bërë nën, raporti mes tyre është bërë edhe më i fortë. Mirënjohëse dhe dashamirëse ndaj njëra tjetrës, duket se energjia pozitive që mbajt secila në mënyrën e vet, na prezanton me një raport të bukur në nebi, por edhe dy gra të suksesshme në fushat përkatëse. Dina t'i e vurere që unë gjithmonë le Ramonën për para dhe vetë jam brava. Dhe këtë tani që e një ure, për një si të umërse që të ndohë fe kundër, da më të kësumër para të më tete i prisja maman, nërko vajzën. Pra kështu duhet. Për gjithmonë të roli mamaja që do që vajza e vetë ndoshta të stafet, që janë të stafet e nësaj. Unë e vogën, që e jam brava. Do të në rëfeni për këtë mardhën e tuaj, po Raina më trego pak, si ka qënë, ti ke qënë një grua që je dedikuar gjithmonë punës, shumë e interesuar për punën, për të pasur sukses në karrierë. Nga ana tjetër, një bashkëshorte dhe mamaja e Ramonës. Sa e vështirë apo sa e lehtë, më rrëfe si është ka qënë për jetimi ytë gjatë gjithë këtyre viteve, për të qënë e sukseshme në të dyja fusha? Nuk është e lehtë, por unë kam maman që më ndihmoni ashtë zakonisht që kam pas kra dhe buri që më ka kuptuar, është kërësoria bashkëshorti, që të më kuptoj dhe më ka lënë të lirë për punët e mija, për gjitha këto dëshira dhe dëtyra që kam dashur të bëjë dhe që i kam kryer. Ata që e mira nuk ka fundë, po unë gjithmonë mendoj që e mesmja është ardhë gjithmonë dhe nga e mesmja mund të hypë shkallë shkallë, kështu që avash avash njëri ju do të gjejë vëndin në vetë, aty ku donë. Por duke qënë edhe Ramona një vajzë, kjo është një fatë shumë i matha, nëna që kemi vajzë, ajemi shumë e fatë. Ki ke dashur vajzë që në këtim Ramona, në? Po, unë jam nën që kure kam lindur, kam qeshur dhe jam lunturuar, të gjithë një nëna të qanin, sepse ne bënim lindje naturale në atë ko, dhe unë isha njëri më i lumtur në botë që kësha bërë një vajzë. Dhe kështu është rritur, me dashurit jashtë zakonshme, kam qënë dhe shumë re, kam qënë 23 vjeqe, kërë kam lindur vajzën, dhe situash imi rritur bashkë, dhe kemi gjetur situash atë
mirë kuptimin me njëra tjetrën, po gjithmonë duke ditur që unë jam nëna, mamaja, dhe nuk jam shoqja. Hmm. Kjo është shumë e rëndësishme. Asnjëherë s'është ndryshuar ky pozicion. Jo, gjithmonë duhet ditur që mamaja është mamaja, shoqja është shoqja. Ne nuk mund të zëm vendin e shoqes, në asnjë mënyrë, kupton? Por ama duhet kemi bashkëpunim dhe duhet t'i japim ato sepse brezi i ri ndryshon shumë nga brezi im. Dhe kështu që këshillat si thua, duhet jepen në mënyrë shumë të natyrshme, do thosha, dhe jo në mënyrë urdhëruese, siç mund të ketë qenë një herë një kohë. Po te familja ime nuk ka ekzistuar kur kjo mënyrë kështu urdhërore e edukatës, sepse unë e kam pasë në nënt huaj dhe kam në nënt huaj dhe e, ka pasë një mënyrë tjetër edukate. Pra, kështu ka vazhduar si thua brez pas brezi. Por duke pasur gjithmonë parasysh që vajzat janë shumë të lidhura shpirtërisht me papallarët, unë e di shumë mirë këtë gjë dhe jam shumë e lumtur, edhe ti duhet ta dish. Është vërtet. Por ama ato imitojnë nënat. Dhe idhulli tyre imitojnë dhe bëhen si nëna të tyre, është vërtet. Domethënë edhe sikur nuk duan, po marrin. Natyrisht ato në mënyrë natyrshme bëhen si nëna. Pra, asnjëherë, domethënë gjithmonë jam munduar që emocionet e tepërta ti kanalizoj në një farë mënyre dhe mos duken si shpërthime, sepse gjithmonë kthehesha, sepse njeriu gjallë, gjithë to që kalojmë sfida këtu në Shqipëri pa numër të hallë probleme, në një farë mënyre të vjen që të shpërthesh, mirë po gjithmonë duke ditur që dy sy të ndjekin pafundësisht në çdo moment të vinë dhe mbrapa dhe ti nuk e kufshehesh, absolutisht. Ti duket sikur e fshehur, po ja. Ta dish që e ke gjithmonë me vete dhe gjithmonë je busull për të gjithë kohë. Je busull patjetër. Pra vazhdon të jetë kështu, vazhdon të jetë kështu. Ja, kjo është e bukur. Pra sado që të ndryshojnë, sado që vitet kalojnë, sado që Ramona sërish çojë dorën, sërish mbetet busull mamaja jote. Po. Edhe, kështu që un jam munduar që t'i evitoj këto emocionet e tepërta, por mos të jem edhe një nën shumë nevrike, shumë e ngurtë, të jem gjithmonë me atë ekuilibrin e duhur sepse nesër pas nesër kjo do të reflektohet edhe tek edukata që ajo dhe qëndrimi që ajo do të mbajë. Një nën, domethënë gjithmonë e vërngët, gjithmonë me nerva, gjithmonë e mërzitur, çfarë ambienti familjar mund të krijojë? Po. Do të qeshësh nga një herë edhe kur nuk të qeshet, patjetër për ambientin, sepse të qenurit ekzistenca e fëmisë ta ndryshon jetën. Ta ndryshon edhe piksynime dhe të gjithë jeta ndryshon komplet. Gjithë perspektiva. Pra ti nuk jeton më vetëm për veten tënde. Jeton, zhvendoset gjithë. Zhvendoset. Po. Ramon, si ka qenë fëmijëria jote? Ne kemi foto, i shfaqim edhe pak më herët, po do t'i risjellim edhe të tjera. Kur ti ke qenë e vogël, mama jote është shumë më e re, vite më herët, më trego pak si ka qenë fëmijëria jote. Unë, për çka se mami thotë që unë kam qenë gjithmonë nëna e saj, domethënë ajo ishte mama e ime dhe nuk më shikonte si shoqe, ndoshta fakti që ajo ishte shumë e re dhe mua më ka lindur shumë e re, unë e shikoja si shoqen time gjithkohon. Kisha shumë qejf që të loznim të dyja. E mbaj mend, po kemi lozur shumë. Edhe e mbaj mend shumë mirë që gjithmonë ishim shumë të qeshura dhe për çdo moment ishte kjo që vetëm qeshte. Dhe pak më vonë, por rrita pak e imitoja. I të bënde të atre. Talen, talen bajzë atë. Talen. Bënde këshu të atro, kuklash, për shumë, që vëtë nuk dilim që të shikonim një të atro, kuklash, ajo merë të një karike, këthen të mbrapt, ka qatë do karike të këshu, i vinë, vendosë të ndysi copa që të duke shenë si perde, merë të ca kukla dhe fillon dhe bënde të atre. Fantastike, fantastike. Bënde nga këto lodrat pa fond, dhe unë e di që ka qenë një, dhe më di që këto janë kujtime që jem shumë e lumtur që i kam, sepse mendoj që njëri i mbeten gjithë jetën edhe nuk ndryshojnë, janë ato dhe ka që mbyllet një kapak. Si te pak më herët që nuk ka ndryshuar asgjë. Nuk ka ndryshuar asgjë. Ka qenë busulla jote atëherë, vazhdon të jetë edhe sot. Pavarësisht se ti vetë je bërë nën. Jam bërë nën, po, dhe për çdo gjë, gjëja e parë që do bëj, mami, si do bëj për këtë, si do bëj për atë, jam gjithmonë shumë e lidhur. Dhe ka raste që mama ime vjen një moment dhe thotë, po mirë, ti urite të ashi, a ka mund si bol të ashi, si 5 vjeqë, si 30 vjeqë, di e një soj. Po mua, për këtë gjë nuk më vjen keq fare, të më të drejtën, po unë këshu jam, nuk kam qatë bëj. Ka qënë nëna jote modelit, ti, pavarësisht se ti ke prekur edhe lëvron, le themi, tjetër fush, po ka qënë nëna jote modelit, përsa përket punës edhe karierës, po, suksesit në jo vetë modelim në karierë, po dhe modelim si nën, në të gjitha bashkë, dhe di shumë mirë kur ajo ka ditur, se më pari bërë një pytje dhe më pëlqeu, që e pyet edhe si ke ditur që të bashkëveprosh në familë,
familjen tënde dhe në karrierën tënde. Nuk është e lehtë, po e shoj për ditë që është fare lehtë i përshtatshëm. Por ajo ka ditur, si të them, më ka rritur mua deri në një farë moshe të caktuar, si të them 4-5 vjeçë, dhe më pas ka ditur të gjej momentin e duhur, kur ka thënë unë e rita këtë fëmijë dhe ka ardhur momenti që ti përkushtohen vetes. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Jemi nëna, ashtu është, lodhemi shumë, por nuk duhet harrojmë asnjëherë që ka një moment ku ti duhet të merresh me veten tënde, sepse harrohesh. Duke qenë nën harrohesh, thua jo, se do merre me fëmijën, fëmia vetëm smurë, të shi vogël. Këto gjëra mami ka ditur ti bëj shumë mirë dhe unë mundohem që në çdo moment ta imitoj në këtë pjesë. Bukur. Ndërkohë Raina gjithashtu është ka dhe një moment tjetër, tham që Ramona ka marrë nga edhe gjyshi i saj. Ti je vajza e baritonit të njohur Nderit të Kombit, Ramiz Kovaçi apo jo? Një moment që ka shënuar jetën tënde vazhdimisht. Ashtu është. Jetën e gjithë. Po. Kemi pas gjithmonë harmoni në familje, Rudina. Pavarësisht problemeve, dhe ju dini, unë përmenda një herë që ishin të pashmangshme për çdo familje pothuajse shqiptare. Ndoshta s'kanë qenë të burgosur, por ama ai ka qenë një burg i madh për të gjithë. Pra, në çdo ne kemi ditur, domethënë, të gjejmë lumturinë dhe në gjërat e vogla. Domethënë, mos t'ia anashkalojmë. Një darkë, një festë, një lule, diçka, domethënë, gjithmonë do gjente familja që brenda nesh kishte një harmoni dhe kjo si thua është na përgatiste për të punuar më ndryshme, do më dhe ne gjenim atë frymëzimin brenda familjes. Dhe kjo gjë bënte që ne të shkonim në punë më të gëzuar, të kishim një lloj. Do më dhe në gjithmonë mamaja më ka thënë, shiko, nesër është një ditë e re. Prandaj nesër do jetë më ndryshe. Dhe ne kjo na ka udhëhequr dhe ne vazhdojmë akoma me këtë mendim, por është sakrificë e madhe. Domethënë për çdo gruar shqiptare është sakrificë e madhe. Ktu mungojnë gjëra elementare që në botë gratë i kanë shumë të që u krijojnë lehtësira që të ecin përpara që të merren me vete. Tu ku jeni? Në këtë foto? Tu jemi tek premiera e Peshkatarëve të Perlave. Kush unë kam? Ju të dyja vetë? Dhe mami. Është dhe mami. Kemi qenë në premierën ku është bërë në Palatin e Kongresit të Ramonës. Gjyshja Ramonës, po. Në shtator, në 22 shtator ka qenë premiera e Peshkatarëve të Perlave me regji të Inva Mulës, unë këndoja Leila, rolin kryesor, dhe mbas çfaqjes nuk mund të rija pa bërë një foto ne të treja. Sigurisht. Tre breza. Mirë, ne do të cilim, kemi përgatitur një kolazh me interpretimet e tua. Ramona Tullumani pikërisht do ta shohim në këto momente në insertin tonë me disa pjesë të interpretuara prej saj dhe kthehemi sërish pas pak. Sa bukur evolucionuam të gjithë. Raina, je kënaqur që Besa, vajza jote kanë ngjarë gjyshit të vet. Se ti vet ke pasur ti prirje për muzikë vet? Unë kam shpirt muzikanti. Por në zë nuk je shtuar për zë. Po, kam një zë kështu. Madh po s'ka vet. Të madh po s'ka vet. Zëri s'ka vlerë mos patë vet për muzikë sigurisht. Bukur,
pa ma du t'jeshe lundur, besoj kur ke kuptuar. Momenti parë kur ke kuptuar që vajza jote ka veshë dhe zë për muzikë. Ashtu është. Shko të gjithë fëmijët, fillimisht janë shumë të talentuar. Kanë zë, kanë... Me gjitha të, kjo kishte shumë të çuditshme, se i thoshte babit gjithmonë, gjyshit, mizi i thoshte babit tim, më këndon zemra, kam një gjë që vetëm më këndon këtu brënda, nuk të haroj kur, kjo të regonte, dhe babit thoshte ta dish që vajza do bëhet këngëtare madhe, ta dish, dhe me të vërtet, shtu ndodhi. I ngjau atij edhe pati prirje dhe vazhdoi në këtë rrugë. Je kënaqur patjetër. Jam shumë e lumtur. Po, domethënë, duke qenë edhe ai artista që madh, domethënë, pavarësisht që janë haruar këtu tek neve, sepse kjo është një gabim shumë i madh që e kemi ne. Mendojmë gjithmonë që historia fillon sot. Mirë, po janë këta njerëz që kanë vënë themele të pa diskutueshme për kulturën shqiptare, që pa ta nuk mund të bëhej kjo që jemi sot. Megjithatë, që jemi ne? Ja, jemi këtu sot për t'i kujtuar. Ashtu, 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 një forma apo në një tjetër. Ashtu, ashtu. Ka ishte lidhura sa jeni ju të dyja. Si ka ishte momenti kur Ramona është martuar, dita e dasmës, ma të shure pak, Ramona. Dita e dasmës ishte si kur unë do hikja nuk e di ku. Në planet tjetër, me zdo shqipe shqit më, për qit më. Dita e dasmës ishte nuk e di, një gjë e papar. Dhe unë shkova dhe palati në gjitur. Aty u martove. Shumë bukur. Ka qenë një moment shumë... Keni përjetuar fort. Por, unë të them që ka qenë ai moment më i vështirë për babain tim, se sa për mamën time, sepse mamaja ime, ne dim shumë mirë të kontrollojmë emocionet, të dyja. Jemi eksperte për... Më të unë isha ajo nusja që nuk qau, në asë një moment. E mbajta veten, këtë gjami. Kurse, baba i... Bërezonjë. Po jo, unë jam mësuar që të shijoj momentin. Është një moment që duhet shijuar. Në që se unë filloj qaje, bëj qaj, nuk ka kuptim. Unë beta, ajo është një gjë mërë. Pas ka që qënë afer, ka qënë një lecim shumë madhe, dhe ja që sërish... Dakord, për një farë kohë kam dejtur me prindrit e Eltonit, për një farë kohë të shkurëtër, me gjitha të kam qënë me prindrit e bashkëshortit tim, po prap më duk një që shumë e bukur, nuk ishte diçka, dhe më që unë duhet të qaja. Dhe më pas kam ardhur në një shtëpi ku është afër me mamën time. Baba ime ka përjetuar më me shumë emocione, jashtëmase. Por unë dhe mbas dasmës, mbas të gjitha këtyre gjërave që bëhen dhe udhëtimet e mia jashtë shtetit për çdo shfaqje, unë kam një sekret. Prindit e mi i marrin gjithmonë me vete. Vërtet? Gjithmonë. Dhe sidomos mamën time duhet ta kem gjithmonë me vete. Ndryshe nuk shkoj. Lidhje ombelikale e parashkëputur. Dhe në çdo sken ku këndoj, babai im duhet të jetë në sallë sepse është i vetmi kritik që unë besoj. Nuk besoj në asnjëri tjetër. Rajna, momentin e dasmës, këtë si e kujton atë ditë? Emocion shumë i bukur, shumë i lumtur, u bë dasmë. Kur doli, e bëra atë momentin në tjetër, si bën doli nga shtëpia, që erdhën si, krushqit e morën. Bën një koncert kaq i madh, kaq i bukur, kur dolën unë kujtoj veten time, do më thënë që babi qante dhe më vinte për pra i shkreti për para makinës, o babi me gjithë halën time, hala ime me napë, kërtanë, të dy vini këshu më shikonë, o babi po... Ashtë t'i qale, më vjerë për parë taksis. Mirë, ti ishe me taksi, unë mua më morë me limuzinë. Po, me nësë ishe limuzinë. Dhe unë e kujtoj që duhet të qesha, sepse ajo ishte një tortur shumë e marë. Dhe unë u lumë të rova shumë, sepse ai dialogu i mes ne të dyave me një duke u parë me sëmë, e mi veshtë, ka qenë shumë i mirë, për çdo gjë, sepse ka kaluar një adoleshencë në një kohë shumë të vështirë. Dhe në liceon artistik, fëmijët atëhere ishin pak më të çliruar se tani, sepse ndodhën ndryshimet, dhe kështu që kishte pak. Unë shkoja, takoja her pas here, po kur nuk e ndaloja, dhe më thënë, se si ti vësh bariera fëmijës shumë gabim, dhe më thënë. Ju them në përgjithësi këtyre zonjave që kanë fëmijë adoleshent, nuk mund të ti ndalosh fëmijët e sotshëm, ti stoposh në mënyra. Duhet bashkë duhet filloj që herët, jo të jo kur fëmijët bëjnë adoleshent, që herët duhet kemi kujdes në gjëra që ndalojmë dhe mënyrën se si duhet ja ndalojmë, se ka edhe gjëra që duhet ndaluar. Ashtu është, patjetër. Por ama dhe vet duhet bindet fëmia që unë nuk e di, unë besoj shumë tek bindja në fillim e fëmijës, domethënë. Puna përgatitore ta sjellë fëmijën që të jetë i bindur. Që atje ku të shkoj, sepse Rudina do shkoj. Do shkoj të kërcej, do shkoj të këndoj, është e pashmangshme, është bota, por ama duhet disi të sillet, duhet disi të përmbahet, sepse janë të
përballur me rreziqe nga më që mund t'i kushtojë dhe jetën. Mm-hmm. Pra në atë kohë ishin edhe të papërgatitur shumë fëmijët në këtë, se tani është më ndryshe pak, megjithatë rreziku është gjithmonë i pranishëm dhe ky bashkëbisedim i cili unë i kuptoja me shumë, edhe kur nuk mi thoshte, unë mundohesha që të tregoja që unë nuk të më njanoj, nuk të stopoj, edhe mondi gjithashtu kur, por ama ti duhet ti kuptosh vetë të gjëra. Dua më të mirën tënde, dua më të mirën tënde, duhet t'i ishe bindur, që unë me babajnë, me gjyshën, dua më të mirën tuaj. Të tjerët sot njerëzit janë, i kam treguar që dhe shoqëria shqiptare është shumë e egër. Mm-hmm. Është shumë e vështirë për të përballur. Prandaj duhet gjithmonë mm-hmm. me rezerva. Por, kur ta ka treguar Ramon aty momentin e parë, historinë, momentin e kur ka rënë në dashuri, ka rrëfyer. Po, që ajo e njihte Eltonin përpara me. Mirë, e njihte, po, ama kur mësoi që ju të dy kishit diçka bash. Unë ja thash. Po si ka qenë ai moment? Si e kujton? Unë ja thash sepse unë me Eltonin jemi njohur në Facebook, në fakt. Uh-huh. Dhe ka qenë një njohje kështu nga këto moderne, ditëve Sot, nuk më tingëllon e huaj, po. Po, dhe jemi njohur në Facebook, sepse unë, duke qenë këngëtare, soprano, dhe shumë më gazetarë kisha në faqen time, të cilët bënin like, bënin friends, dhe ashtu u njohta dhe me Eltonin. Dhe kjo ka qenë momenti i parë që kur e pasha ai filloi të më ngacmonte, filloi të kishte mesazhe më shumë se ç'duhet, donte të më takonte, i them mamit, një djalë quhet Elton Metaj. Tha mami, po sa po unë njoftë. Ka ardhur në ministri kur unë punoj ata. Kështu që kjo ishte një rekomandim pozitiv. Momenti i cili të bëri që të vazhdonte, të vazhdonte historia. Kështu ka qenë momenti i parë. Vazhdoi dhe ju më pasu kur orzuat, ne kemi një moment pikërisht nga Dasma e Ramonës, e vajzës së Rajnës, kështu që le ta shohim këtë video të shkurtër dhe kthehemi sërish. Ti nuk qave në datë, më të qave në gjimu, se lo për këtu. Ekskluzive, patëm të. Po, ekskluzive, patëm të. Ishe papritur, më prëndaj. Bukur. Rajna, më thua diçka, cila ka qënë këshilla që e ke pasur më tepër me rakë për t'i dhënë Ramonës? Sigurisht fakti që të dinte të zgjidhe për jetën e veç, të zgjidhe njeri unë e duhur, si ke arritur ti, në cila ka qënë mënyra që ke zgjedhur ti gjatë gjithë viteve? Për ta këshilluar atë në mënyrë që të dinte të zgjidhte vërtet njeriu në duhur. Rodina, unë nuk jam direkte shumë. Mm-hmm. E kupton? Duhet bësh kështu. Kjo është kështu, jo. Unë gjithmonë edhe kur ishte vogël për shembull, italishtën, anglishtën jam mësuar në formë loje. Mm-hmm. Edhe këto këshillat ja kam thënë në bisedë sipër në mënyrë shumë të natyrshme, sepse ka fëmijë, për shembull Ramona ishte nga ato fëmijë që po ti thoje që kjo kështu nuk kishte rezultat, domethënë, mm-hmm. me këto të prerat kështu. Jo, në asnjë mënyrë se është edhe fëmia, do ta shikosh edhe llojin e fëmisë, mm-hmm. se ti e don shumë fëmin, ti e don shumë vajzën tënde, po do ta shikosh se çfarë tipi është dhe do t'i përshtatesh patjetër. Prandaj, këto mënyra direkte unë nuk e kam pasur asnjëherë. Po, dakor, po, direkt, e ke gjetur mënyrën tënde, po ta fjalën time. Si e ke arritur ti ta edukosh vajzën tënde në mënyrë që të zgjidhë vërtet njeriu që atë e plotson? Ashtu është. Jo një njeri i cili ndoshta do vinë një ditë zota respektonte më, nuk do ta trajtonte mirë, siç ne kemi dëgjuar plot raste të tilla dhe i dëgjojmë çdo ditë. Prandaj dua të japim si një mesazh sot në këtë ditë.
Duke folur? Jo, desha të thoja vetëm që më ka folur shumë, jashtë mase. Ajo nuk lodhet asnjëherë duke folur. Flet non-stop. Është gjatë gjithë kohës duke dhënë këshille. Dhe unë do marr një shembull, ndoshta shumë kështu, të thjesht, megjithatë fëmijët kanë një zakon që gjithmonë hecin zbathur. Non-stop. Dhe ti ke merak që ky fëmijë do ftohet. Si do mos kur është vajzë, se djali le të ecë zbatë. Po, dhe ajo gjatë gjithë kohës Ramona vishap, ka Ramona vishap, ka dhe Ramona nuk i vishte, sepse donte zbatur. Tani sot unë nuk rrin dot tashak. Domethënë, kjo ka qenë mënyra më masive, më ka folur shumë. Si të ka edukuar, si mendon ti, si ta përshkruan ajo? Si duhet ishte bashkëshorti yt i ardhur? Duke pasur një bashkëshort, duke pasur një mund të model, po. Ka qenë një gjë që duke pasur parasysh profesionin tim, kjo ka qenë meraku i madh, edhe mamas edhe babit. Profesioni im shumë i vështirë dhe në përgjithësi për mashkullin shqiptar është i pakuptueshëm, do thosha. Deri në atë pikë vjen, sepse të lë gjëra në dorë dhe domethënë ikën dhe lë fëmijë, familje, çdo gjë e lë. E lë sepse do hikësh jashtë shtetit, do rish me javë, ka raste do rish dhe më gjatë. Turne të ndryshme. Domethënë varet nga mënyra se si. Dhe kur je këtu, produksionet zgjasin gjatë gjithë ditës. Domethënë ke një grua që nuk ekziston. Dhe kjo ka qenë një mënyrë që mamaja më thoshte gjithmonë, shikoj një njerëz që ta kuptoj këtë profesionin. Të kuptoj, të respektoj punën tënde, të pasionin tënd për atë. Sepse këtu në Shqipëri jo gjithë burrat mund ta kuptojnë këtë gjë. Dhe Ramona e ka gjetur te ky njerëz këtë gjë. Pra, dhe sidomos i kam edukuar edhe vetë kënaqësinë. Duhet jetë vetë kënaqur gjithmonë. Duhet gjithmonë të ketë bashkëbisedim me burin, të ketë respekt të madh ndaj bashkëshortit, ndaj familjes dhe ta di që familja nuk është vetëm e Ramonës, por është edhe bashkëshortit. Pra në disa detyra janë njerëzit duhet i bëjnë së bashku në shtëpi, duhet mos i ndajnë me thik, por familja është e ndërtuar në këtë mënyrë që në rastet veçanta të vë përpara disa fakte të kryera, pra ti dhe në mënyrë të natyrshme secili do ta gjejë vendin e vet në familje. Pra nuk ka me thik, hika un largohem dhe ti bëj çfarë të duash, në asnjë moment të gjithë jemi bashk, të gjithë duhet veprojmë bashk, të gjithë duhet kemi respekt. Ndajmë bashkë, duhet ta bëjmë bashkë dhe ta ndërtojmë dhe të rritemi bashkë ditë pas dite. Përsa i përket edhe njëherë karrierës edhe zhvillimit profesional të Ramonës, cila ka qenë edukata që ti ke dhënë, domethënë, si ta përshkruaj ose përkufizoje, cilat kanë qenë ato kriteret e tua të rëndësishme, pikat e tua që ja përmendi gjithmonë në mënyrë që ajo të rritej si një gruaj e suksesshme dhe të kishte sukses në jetë. Besim në vetvete. Kishte një besim të jashtëzakonshëm në vetvete. Këtë i kam edukuar. Jema ke edukuar ti besim. Po, këtë besimin e jashtëzakonshëm në vetvete që gjithmonë duke pasur besim do ecësh përpara. Dhe sidomos duke qenë artiste, pa kashi xhelozira dhe kashi ajo vetmohimi jot në besimi, vetvlerësimi, kjo është gjëja më e madhe. Duhet në asnjëherë mos të tregosh që ti nuk ke besim tek vetja. Në asnjë moment gjithmonë duhet të jesh. Pastaj edhe mundi është marr shumë bashkëshorti im me edukimin e saj muzikor. Unë më shumë me këto kultura të mësore. Unë të më gjithmonë, e disi mami mërë sikur të kesh lexuar shumë libra, mos i lexovo, si të regon mami. Si të gjallë. Êshtë e popar. Ti pas kërë në shkurt, më duke. Kam lexuar shumë. Bëj shaka. Dua të sjell një material, është një insert që ne kemi gjëruar në shtëpin e Ramonës, bashku me Gjyshe Rajnës, sepse do të sjellim tani djalin e Ramonës në videon ton, Boris, apo jo, Sarajti Boris. 5 vjeç në 18 prill. Oh, kështu që është shumë shpejt i bën tani. Pak a shumë 5 vjeç. Ne në fakt kemi pasur dikur në program, sepse kur e kemi pasur Rajnën të ftuar si gjyshe, na ka treguar për përjetimet e veta, po kjo disa vite përpara. Kështu që ndoshta le të sillim edhe disa plane nga ai moment kur Boris i ka qenë më i vogël dhe aktualisht sot që është shumë më i rritur. Të tre bash, tre breza, le të shohim. Më shikë si këndon mama jote, po je? Kanë kaluar 3 vite nga ky moment i bukur në piano i Borisit me gjyshen e tij Rajna Kovaçi. Sot ai është rritur dhe është bërë një voglush mjaft i këndshëm, i cili vazhdon të ndajë të njëjtin pasion për këtë instrument. Ai është gëzimi çdo ditë për maman e tij, sopranën Ramona Tullumani, por edhe gjyshen, Rajna Kovaçi, e cila mundohet të jetë sa më shumë prezente në rritjen e ti. Mazlite me Borisi dhe me Ramonën janë shumë të këndshme, a i të ndonë shumë bukur, ka filluar edhe mësimet e para në piano, studiojnë me Ramonën, a i është gjithmonë pranë, e ndjek mamane vetë kur mëson rolet, kur i studion rolet me piano, dhe
jemi pothuajse gjithmonë të tre, duke e parë, sepse ai dhe këndon shumë bukur dhe reciton shumë bukur, dhe kjo na jep një kënaqësi shumë shumë të madhe. Pasditët bëhen edhe më të bukura me Borisin. Janë momente ku gjyshe Rajna mundohet të jetë pranë tij duke u argëtuar së bashku, por edhe mësuar gjëra të reja. Para të fare ishin shqiptare, pastaj bullgare, dhe këtu janë angleze. Jemi duke parë pullat, edhe unë bashkë me Borisin po mësojmë për pullat, me që edhe unë nuk është i di shumë mirë, ne i mësojmë mami të dyve. Me gjitha të... Mami Rajna. Pa, po, mami Rajna. Me gjitha të, ne imi shumë të lumë të kurim pas diteve në shtëpi bashkë. Nikoletën. Po, edhe me gjyshen time, Nikoletën, dhe kalojmë të pas dite dimri, me shumë shi i kalem në shtëpi, në vërtet ditë të pasë vëndësushme këto në shtëpi me Borisin. I rrethuar nga një familje artistësh, duket se dhe për Borisin, arti do t'jetë rruga që do t'ndjek në të ardhmen. A ti i pëlqen të luaj në piano, këndoj si mami, por dhe pikturoj si gjyshi i ti. Unë duhet bëjë këngëtar dhe mami, unë e shumë e mirë, bashkë me njënë dhe bashkë me matavë. Boro, Boriti, në njerë thot që do bëhet këngëtar, dhe njëherë piktor, se nga që pikturon shumë bukur, por shumicën e rasteve do këngëtar, sepse nga që gjithmonë mundohem ta marr me vete në të gjitha çfaqjet e mia dhe ai është rritur me këtë dashurim për operën, por edhe pikturat i ka të bukura. Më pëlqejnë shumë ngjyrat që përdor. Janë shumë ngjyra të ndezura, tregon që ai është shumë i lumtur. Na është pasuruar jeta shumë, na është pasuruar shpirti, si thua, jemi njerëz të tjerë, jemi të plotësuar, si thua, sepse paska qenë një do mos dëshmëri e madhe të kesh një mik, dhe si do mos një mik si Borisi. Një pasdite me momente të ëmbla, kur Rajna, Ramona dhe Boris ndajnë emocione të bukura dhe dhurojnë dashuri pa kushte. Ishte bërë një mrekulli djali, rritur, po qiu shumë ai momenti piano si kalimit nga videoja vjetër, sërish tani kishte evoluar shumë goxha, është shumë i sigurt në ta stier. Po po, është rritur. Sa bukur. Ishte kënaqësi veçantë që u pata sot në studio. Folëm për një histori njerëzore, por ndërkohë të rrëfyer nga dy zonja të nderuara secila në fushën e vet. Me që jemi edhe një herë 8 mars, cili është mesazhi që do doni ti jepni grave sot që na ndjekin në ekran? Unë do të them grave, sidomos gratë që kanë vajzë të jenë të guximshme, të forta për hir të vajzave. Ka i do thosha sot. Dhe Ramona, si gruaja sukseshme, të jenë të lumtura, të kenë sa më shumë suksese. Lule, ndërkohë, lule për zonja tona. Faleminderit, faleminderit për luleve. Faleminderit shumë. Këtë marsi sot për zonja tona. Ne u qumë. Unë i them vetëm të jenë sa më të lumtura, të shijojnë sa më shumë jetën me familjen dhe të kenë sukses, sepse edhe profesioni është shumë i rëndësishëm. Të punojnë shumë për të pasur sukses. Ashtu. Faleminderit që ishit këtu, ju uroj më të mirat, më të mirë pritura. Kemi publicitet, takohemi pas pak.